Ai është një nga akset më të rëndësishme në qytetin e Durrësit, jo vetëm për faktin se është mjaft i frekuentuar gjatë sezonit të plazhit, por në të shtrihet dhe një nga zonat më të mëdha të qytetit bregdetar. Bëhet fjalë për rrugën kryesore të lagjes me numër 13 ose rrugën e plazhit, siç e njohim të gjithë. Lëvizjet e mjeteve këtu janë të shumta në çdo orë të ditës. Afërsia me portin dhe plazhet që ndodhen në zonë bën që rruga nga ura e Dajlanit në drejtim të Plepave të jetë një nga akset më të frekuentuara. Por, dhe pse një rrugë e re, rruga drejt plazhit po shëndrohet në shqetësim për drejtuesit e mjeteve. Rruga ka nisur të shfaqë probleme në gjatësinë e saj, si pasojë gropave në të. Një vëzhgim i bërë sot nga kamera e televizionit Adrianet, kanë nxjerrë në pa gropat në rrugë. Në vende të veçanta, ato ndodhen të hapura, duke u bërë pengesë për drejtuesit e mjeteve. Me asfalt të dëmtuar, gropat shfaqen në pjesë të ndryshme në këtë aksë, dhe kjo është lehtësisht e dukshme. Pamjet e marra sot tregojnë më së miri gjendjen dhe janë apel për institucionet për vëmendje.